Bëjmë atë detyrë të thjesht që na takon, që mos shkelim ligjin, mos shkelim rregullat, mos shkelim kufirin etik të njerëzores për politik dhe për vota. Duke i vënë njerëzit në rrezik, duke krijuar vatra infektimi përmes grumbullimesh absurde, të turpshme, të papërgjeshme që tregojnë se në fund të ditës politika nuk është çështje programesh, politika nuk është çështje idesh dhe fjalësh, politika është çështje karakteri. Qeverisja është çështje karakteri. Dhe karakteri në e ke o nuk e ke. Ata nuk e kanë. Dhe për fat keq karakteri i tyre i dobët, i cili mishërohet i gjithi në leadershipin e tyre, bëhet pasqyrë kësaj të përditshme të vështirë për shkak të pandemisë, duke dhënë shembullin më të keq të mundshëm për të gjithë tjerët, duke dhënë shembullin më absurd të mundshëm, ndërkohë që e para gjë që ne që marrim përsipër të përfaqësojmë të tjerët duhet të kemi parasysh është të japim një shembull sa më të mirë, sidomos në gjërat e thjeshta dhe në ato që quhen gabimisht gjërat vogla. Ne shqiptarët e kemi humbur shpesh trenin e historisë për shkak se nuk e kemi zakon që t'i kushtojmë gjërat vogla rëndësinë që ato kanë, dhe duke humbur çdo ditë betejën për gjërat e vogla, ne humbim pastaj kohë pa fund në dëm të gjërave të mëdha.